Nga reagimin e parë pasi mbi 637.000 shqiptarëve të punësuar në shtet dhe në privat u bë publike rroga, kryeministri Edi Rama pjesë të akuzave të tij si të përfshirë në këtë skandal bërje edhe ish kryeministrin Sali Berisha. Në këndvështrimin tim nuk është e vështirë të shohësh se këtu ka një qëllim jo fort, siç thash, vështirë për të kuptuar, për të krijuar konfuzion dhe për të nxitur destabilitet në një përpjekje që s'është e para. Prandaj firja ime prokurorinë është që të hetoj edhe ata që nga foltoret e kuvendeve të antikuvendeve parlamentojnë zymtira të tjera. Kreu i qeverisë bëri thirrje prokurorisë se hetoi jo vetëm ish kryeministrin Sali Berisha, por edhe të gjithë inspektorët që në punën e tyre të përditshme janë në kontakt drejt për drejt me këto të dhëna. Presoj dhe bëri thirrje organeve ligjzbatuese, prokurorisë që ta kryejnë këtë hetim me të gjithë kapacitetet e tyre, duke kërkuar që të përgjigjen jo vetëm të gjithë pa përshtim inspektorët e tatimeve, të cilët kanë akses në sistemin e pagave për arsye të punës, apo të tjerë që mund t'jenë larguar në ndërkohë në ky sistem. Madje Edi Rama tha se është i gatshëm të shkojë edhe vetë në prokurori për të dhënë versionin e tij. Pse këto të dhëna kanë dalë dhe cili është qëllimi i përdorimit të tyre? Unë me daljen e kësaj e kam një opinion shumë të qartë. Nëse prokuroria ka dëshirë të gjejë opinionin tim, unë jam gati t'ia them. Nuk e them publikisht se nuk dua të bëj politikë. Unë e kam shumë të qartë. Se për çfarë mund ju duhen pagat atyre që kanë hedhur në treg databazën e patronazhistëve. Qytetarëve fillimisht ju kërkojnë ndjesë dhe më pas i garantojnë se publikimi të dhënave nuk është një sulm kibernetik, por është një marrje në mënyrë fizike. Analizat paraprake janë shumë më tepër si ndërhyrje nga infiltrimi i brendshëm, jo nga infiltrimi i jashtë. Kryeministri paralajmëroi se rrjedhje të tjera të dhënash do të ketë, por pa e specifikuar se për çfarë informacionesh bëhet fjalë. Duke pas parasysh edhe deklaratat bëra nga foltorët e kuvendeve të antikuvendeve, mund mos jetë e fundit. Po kjo deklaratë u bë pikërisht në kohën kur në aplikacionin WhatsApp qarkulloi një tjetër listë pagesash, por që këtë radh i përkiste muajit prill 2021.